Shëndetet e dashurmiq, takohemi së bashku, jemi live me Pajgjurm, ku këto pasdite do sillim historinë e një nëne të dhunuar, nëna e katër fëmijëve, e cila vetëm përpara një muaji ka qenë në këtë studio, ka rrëfyer jetën e saj, vetëm pas pak do e risjelli me shpresën për ta ndihmuar pikërisht Lindita Balaj. Por në këtë pjesë të parë do të flasim për një të moshuar, i cili rezulton i humbur për familjarët e tij dhe konkretisht për bashkëshorten dhe dy djemt. Me mua në studio është pikërisht bashkëshortja e Skënder Çobos. Zonja Drita Stafa, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjithë. Ka kaluar 7 vite mund të ulesh, ka kaluar 7 vite dhe asnjë informacion për bashkëshortin. Jo, jo. Në fakt nuk je vetëm këtë pasdite në studion e emisionit Pajgjurm, je shoqëruar nga miku i bashkëshortit, është pikërisht zoti Aslan Plaku. Përshëndetje zoti Aslan dhe mirë se erdhe. Jeni miku i Skënderit, i të humburit. Kaluar vllajt. Por ne fillimisht do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur për të kuptuar edhe teleshikuesit se si Skënder Çobo ka humbur çdo lloj kontakti me familjen dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin. Vetëm dvikë fëmijët e vet. Vetëm xhinët. O i vdekë i gjallë xhinët, s'ka problem edhe i vdek, ta di që ku është. 51 vjeçarja Drita Stafa denoncon humbjen e bashkëshortit të saj në emisionin Pagjurm. Skënder Çobo humbi gjurmët nga shkozeti i Durrësit më 8 nëntor të vitit 2013. 79 vjeçari mori rrugën drejt Mallakastrës për të marrë borxh tek ushërinjtë një shumë parash për operacionin e të birit 7 vjeçar. Ai doli nga banesa, por kaluan orë dhe ai nuk u kthye më. E merakosur, bashkëshortja kontakton me kushërinjtë e tij, por i shoqi nuk ishte mbërritur në destinacion. 4 ditë më pas, ajo bën denoncimin në komisariatin e policisë së Durrësit. Prej 8 vitesh nga humbja e babait, dy djemt adoleshent u rritën pa prezencën e tij. Skënderi pati një martesë të vonuar me Dritën në vitin 2000, ndërsa u njohën me shkuesi. Për sa kohë jetuan bashkë, edhe pse në kushte të vështira ekonomike, ato shkonin shumë mirë me njëri tjetrin. 79 vjeçari kishte qenë një baba model për dy djemt e vegjël. E mbetur pa përkrahje, 51 vjeçarja akuzohet nga njerëzit e bashkëshortit si fajtore për zhdukjen e Skënderit. Kjo është historia e Skënder Çobos, dashurmiq, ky 79 vjeçar që rezulton i humbur për familjarët e tij që prej datës 8 nëntor të vitit 2013. Kanë kaluar 7 vite dhe ende familjarët nuk kanë marrë vesh një lajm apo të mësojnë për vendodhjen e këtij të moshuari. Do tani me ju Drita. Çfarë ka ndodhur konkretisht në 8 nëntor të vitit 2013 me bashkëshortin tuaj? Fillimisht fare kam pasnet banosha në shtulla. Dhe më thonë, dy stacione lartë më shkazetin. Po? Edhe isha një banes, si banes u qute i shtetit. Edhe pronarim, dherën nga shpia. Pas ta i erdhën shkazet. Ndenja 4 vjetë në shkazet. Momentet e funit, për shemët, që para që i këte aj, edhe më përpara, mos mu, që unë i vogël. Ishte së mërë, më thalë me bërë operacion, për vjamësin. Nuk ishte operacion i vështirë shumë, po unë nuk unë ta përbadosha. Edhe a ju njësë, thotë, do shkaj, thoshtë këni i patemi, që ti marë në i diska në i lepë. Pra, atë ditë unë njësë për të marë disa para borqë, të këni prit e ti, po? Këni prit e ti. A i unë njësë me datë, me datë 8 në dorë, 2013, që ishë në 7 gjithë në gjithësit, e për tëllë dhe kë porta, i thash, sa dërish, nuk më foli kështë sa dëri, i thash, asë dëgjorë në thamë telefon. Edhe, më të moment e nërë në 8 darkës, si këmë banë zi i latine, edhe më thonë, s'ka gjënë daj këtu, nuk ishte mbërritur. S'kishte mbërritur fare. Tek një pra, që jetonin edhe njërë vëndin? Pra, do u dhëton të... Në rrethin e Fierit. Në Fier? Po. Do shkon të drejtë qytetit të Fierit? Po, po. Edhe, e mora, ju bon azile në darkë, thash, ka mbërrit daja? Jo. Thot, sërë, s'ka gjënë daj këtu? Hajdi, marëm telefon gjithë njërzit e ti, djelen,
thonën, kërkun. Pas taj ditën e hënë, shkova në polici. Denoncova. Kur bërë denoncimin për humbjen, po? Po, për humbjen, se thash. Ok, kësër për 4 ditë, ai, kush e di se që ka ndodhë. Po, në denoncimin, nga... Në policia kam bërë, dhe më thonë, shpesh kam shku në policia, sa që ata më kanë thonë që që kërkon, kërkon burë për i nesh. Që kërkon? Kemi thonë shku në gjykat. Kam shku dhe në gjykat, jem proces në gjysor. Për qëfar? Veç kam shku, jo kam thonë që për shemë, më rrath parë unë e du. Po pa tjetër, ai është babai i fëmijëve. Është babai i fëmijëve. Dhe ju keni shkuar në këtë institucione për të mësuar në një lajmë, ose është zbuluar diçka për vendodhjen e ti. E. Po? E, i thash, unë, në që ose ka drejtësim, ma gjeni, u i gjallë, u i vdek, të di për shemë, që unë kam dhe fmi, unë shpisë kam, ma të e për dhe fmi, ato së mbajnë men, si i ka lënë të vegjën. Sa vjetë që janë fëmijë të sotë? A i ishte 6 vjeqe e gjysë, akoma si ishte mu 7 i vogli, e ki ishte 8, ki ishte hi për 9 i madhi. Dhe më thonë i madhi edhe më në men, i vogli ja. Nuk e kujton fare babajnë e ti? Ja, ja, ja. Ka qënë diku klasë e parë, kur... Po, po. Bashort juaj Skënder Çopo doli nga shtëpia dhe nuk u këthyve ma. Ja, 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 ja. Drita, keni patur shumë vite diferencë? Po, po, shumë. Dhe më thonë, unë e gëzova, thash, mas... është rahat, është... E gëzova ma te për qytetit, Durrësit. Qytetit Durrësit. Pasaj, unë kam sesh që për shemë, unë kam shku mirë me te. Po? Jo si bashkërt, po të mënë si vlaj motër. Asi gjonë s'ma ka për. Edhe ku punon të, dhe më thonë, lekt i s'hilë të në shpi, fëmit i shifte, mu po, a i si kote e fundit edhe u s'më. U s'mërë, kote e fundit po? Vunte nga epilepsia. A i... Kër i bjën të smunja, dhe më thonë, ishte sikur më qenë i vdek. Po, në atë kohë që ka humki, dhe më thonë, nuk i bjën të asë shpesh, po e humi pak me indjen. Nuk dhe ishte, në atë vitë që ka humki, nuk ishte, ka qenë 72 vjetë. Nuk ishte në atë menë, që ishte më parë. Ajë, unë, qohë se përshemë, qohë se gjinët, edhe i vdek, ta di që ku është. Se unë e kam kërku, s'kam lanë vend, gjithë dorë, se e më ka vaj, ka marrë në këtu në Tiranë, ka marrë në atë ka, ka marrë me ka një palë një, pa i ka në lushtje. I qartë, ke bërë të pamundrën që të bësh kërkime pa, se... me shpresën për taj gjetur, pa, pa, bashkëshortin. Pa. Ndërko, familjarët e ti, motra, vlezër, janë në kërkim? Ka një palë një, pa i ka në lushtje. Ato ka nërë prim fillim, ka nërë në Shkozet, ka nërë në polici, ka nërë këtu në Tiranë. Pra, edhe familjarët e kërkojnë. Në këtë stacion nuk kam marrë, nuk kam marrë... Për jertë të parë, po e prezentojmë historinë në këtë... Do më thonë, në atë kokë, ka shenë ajo, Aida. Një emision tjetër, që është marrë me njerës të humbur, dhe vazhdojnë tjetë ende i humbur, bashkëshorti juaj. Ende i humbur. Por, duat të ndalen pak të kjeta juaj, Drita, Skënderi ka qenë diku rreth 29 vjeç, 50 vjeç, kur ju jeni martuar me Skënderin. Po, a mos ka shenë ma të e për... Se unë kam qenë... Ju keni qenë shumë e re, 30 vjeç. Unë kam qenë 29. 29. Pa mbushur ende 30 vjeç. Ende 29 gjithë kam qenë. Dhe vendosët e lidhje kuror. Po. Dhe më the pak më parë që i gëzova qytetit. Po. Nga fshati do vije në qytet. Po. Kjo ishte dhe arsyeja që i the po Skënderit. Po. Edhe do më thonë që unë kam kalu ma mirë s'ka. Për momentet që e kam morë, deri në vitin 2010 që nga kanë dhirë ai pronarin nga shpia, ai ka qenë shumë regull. Më mra pas që nga dhirë nga shpia, ai fillet e humë. E humi nga stresin, nga mërzia, nga... Që s'kishtu ku të shkonë. Ti lua të kishtë dhe probleme kohë të fundit në familje? Jo. Nështë edhe për shkak të ekonomisë jo të mirë? Për shkak të ekonomisë në është ai e humi, se... Së këshu që kishim, do më thonë, shërë në shpi, jo, jo, jo. Nuk ishte një motiv, një arsye që Skënderi, të këmenduar edhe moshën e ti. A i sotu 79 vjeç, ti larguar me dëshirën e ti për ku do ketë shkuar? Tani, a i vetëm që se, a i asiherë që unë datën nga fëmit, asiherë. Bile sa ditë kërë nisë i tha që unë i të madhë. A i madhë ishte 8 vjeç e gjithë, po.
Do vish tha me babin, do vish me babin, ju lut masa një orë pa. O babi, kishish i vogël dhe shof sportin. Ishte e prend. Do merte dhe djalin me vete? Do merte dhe qunin. Po? Unë, no, është ajës do të humë, për nuk do të humë i se me qunin, po. Unë, po, sikur të më kishte humë edhe qunin, unë ma mirë. Ashtu ishte shkruar në i farë? Ma mirë dritë qa vetën. Edhe qunin po, edhe aj po. Ka i unë, shqyqir, ka i unë, po prapë them, no, është asu humëte. Ajë në qosë, ajë ka humë. Ka humë vedien, dhe më thonë, si ka dhënë, du më së ku, ku jam. Edhe sa herë kam shku në polici, më kanë thonë që kanë kalu në kompjuter, më kanë thonë që ka kalu murin. Ka kaluar? Po. Pra, se është informacion shumë e rëndësishëm, nëse ju keni arritur të verifikoni në përmjet policis po. Që ka kaluar jashtë teritorit të Shqipërisë. Po. Ka dalë bashkëshorti juaj nga Shqipëria? Po, ashtu thoshin ato që hapshin. Atëri bie të jetë një largim në mënyrë të vullnetshëm. Po në momentin që është larguar, ai ka marrë me vete pasaportën, ndonjë mjet identifikimi? S'ka pas asgjë, jo. Po si ka arritur policia të zbuloj që ka dalë në kufi? E pat hum. Në është tanë që ose themi, tani se nuk flitet këtë më këtë, po themi që në që ose për shemë e ka murë dikush sës... Jo, nëse nuk... Tjetër së di? Nëse nuk ka patur dokument jo, me vete... Jo. Atëre policia ka zbuluar në sistemin Teams që ka dalë nga teritori Shqipërisë. Po. Për çfarë viti dhe muaj bëhet fjalë sipas policisë që nuk është larguar bashkëshorti. Nuk kam kanë thënë kështu, do të thonë kam kërku. 7 vjet unë s'kam lënë polici e s'kam lënë vend pa kërku. Në momentin që vajtet në polici, pas sa kohë shkuat në polici dhe morët vesh këtë lajm, që policia ju dha lajmi që bashkëshorti juaj kishte dalë nga territori i Shqipërisë. Për 3-4 vjet rresht unë s'kam lënë policin. Kam shkuar herë pas here. Dhe policia juaj ka konfirmuar këtë që ka dalë nga Shqipëria. Po. Kështu thonte. Ishte shprehur ndonjëherë bashkëshorti juaj se donte të largohej? Jo, ka qenë më para kur ka qenë i ri, ka qenë në Greqi. Në Greqi po, emigrant po. Po emigrant në Greqi po. Tani në kohët e fundit së di, tani para që sa më herë shumë së di se çka ka bërë, së di fare. Nuk. Si jam dhe një mas. Ase ka pas në hasmëri kun, ase së di iqë. Do na flasi edhe Aslani, miku i ti, pasi e ka njohur shumë mirë. Po. Ka shumë vite, kur ka marrë dhunë, unë kam gjithë të këshpia ti, do më thonë... Në mëndi që jeni martuar, e keni njohur Aslanin, po. Që kur keni ardhë në qytetin e Durrësit dhe ka qenë një mik i Skënderit, një mik i cili s'të kalon as vetëm sot të vije në këtë studio, edhe ai është në kërkim të shokut të ti. Po, asiherë s'të kalon, jo. Aslan, ju vetë, çfarë dyshoni që mund të ketë ndodhur? Do shta diçka jo e mirë, mund të ketë ndodhur me jetën e miku tuaj. Vallaj, që të thonë, unë për plëtoj 80 vjeqë, nuk e di. Edhe ju e një 80 vjeqë. Burë më të urtë. Keni qënë bashkëmushatarë. Një ju më e nërshëm. Një për më karaj barë rëndë shumë. Një barë rëndë pse? Përveç se doni të gjeni mikun tuaj, ju tash më kujdesen... Pikë së pari e unë du të gjenë të përërësye se jenë shumë jonë, e disa që dikush një femën që është pa burë, ka shumë pasoja mrapa. Jo mikë, sot të më falë që i qinë herë, sot për merë vlaj motërën, e jo unë, që më të thotë me ledhi që më të kemë morën. U këmë familën dhe, u këmë tre fëmi. Nuk ju kuptova. Ju keni një barë të rëndë, sepse ju akuzojnë që pas humbjes së Skënderit, jo, do shta njëzë dyshojnë. Jo, kam i barë të rëndë, unë për këtë se kam morën për dërnashe dhe unë nuk jem jeni mot i përgjigjëm ti personi, se jem kam hynë. Kam hynë debata dhe më kalemajt. Ju tashmë po e strehoni zonjën? Po, gjeri se ka hikë skeneri, e kam morë se kam gjemë rrugët, e ka qitë prejnare, e kam gjemë rrugët, e kam futë në shpi. Me gjithë fëmijët e saj? Me gjithë, po unë i kam rritë ato. Dhe ju falenderojmë, sinqerisht, edhe për gjestin, për veprimin, dhe pse ju e një miku i të humbrit. Falenderojmë. Nuk di që përgjitë, unë për të themi një rëpë më të neshëm, rëpë më i urtë, rëpë më... Ba punëtor, as pjernet, jo, as rrugëve, jo, as i send, jo. Ai nuk hajtë bukë pa mu. Ka ishte lidhur keni qënë? Unë për të thomi me jetë. Jetë, bra, që unë kam 7 vjetë mësë saj që edhe vla, vallaj nuk do të ditë kështë shku më rapa. Mi për të dukaj.
duke dëgurit se ka qenë shumë person i rregull, shumë i nërshëm, shumë punëtor, shumë robidere që e dojshin një. Për para se të largohesh nga shtëpia, beso ju jeni takuar. Kishit kuptuar ditë shka se... Për ne pishim në të mënodë mërbur, kafe rekime dhe më shpije të mërbur, kë shpije kur rritë kjo. Nuk pide, nuk, hajde, nuk pide kafe i pa mua, asë i më botë. Asë i gjosë kishim kuptuar, vetëm kësa i pa dalë vion, të falë për shparejnë qonit kësa i. Që duesh një sasi parash për të kryer dhe operacionit? Më doshin pakten, pakten i 100.000 lek. Unë kishe gjenje 38.000 lek, qafë, shatare, kalemoj. Dhe ju besoj, në mos zini be, ju besoj për këtë pjesë. Edhe... Së më të shofajt. Edhe thosë, thonë, që më ke lirë shani më dorë, sa jo doktori maj njërë ato, me bo operacion qonin, ngërkuj 100.000 lek. Po? Kjo u përgatit deri në darg, e ka la si fmise, nuk ishe gjenje moj. Nuk ishe, pa tom kretaj, nuk dite. Më nërë filloj të pro pjesli që ke shpia, jo në... Nuk ka qenë në gjendje të mirë shëndetësore? Jo, pa të thomë në të garantoju me jetë mërbur. Po? Nuk ditë asistentaj, shkoj të punë të gjudit, 50 lek i biti kësaj 50 lek, se me 50 lek do jetoj familje me fmit, 50 lek vjetër e re. E kuptoj. Po? Edhe u të dëru, e pregatiti mjesë që dhe, më thomë mua sënë u jem të unisë të kërëp dhe mi. Thoshtë se? Kështu. Po ishte në gjendje të udhëtonte? Me hecë. Po, shkoj. Jo, për temi a ishte në gjendje të udhëtonte, flasë për shëndetin e ti mendor. Po, jo, kështu, i ma shalda si poq. E din të rrugën a... Po, kërëp dhe vetë, po. Pra, nuk ka qenë shumë rënd nga ana e shëndetin e mendor, për pas të mbiste. A i kishte i veti që tu ko kap A i ziste ato më sakon. E qartë, po? Edhe u damë më mjesë dhe desh më morë qunin e matë modhin. Një për nuk shkoj se e ka qenë të fërë sportit dheri zvogli, nuk jem doa rëbab. Por juve ju komunikoj që do njëse të knipujt e ti në shpetin e fjerit? Jem dishmitar, direkt që do i gjetje mas... I ka morë në darë në telefon kjo të rëbë dhe ti, i thonë jo, su s'ka ardajo. Por thot jo njësë për këtë problem, jo. Nesët prape ditën, prape mës tre ditët, thot mund kja si lajmë. I thosh unë atje e burën polici. Bëdë denoncimi se... E qartë, e kuptoj. Shteti ka disa ligja. Jo, dhe keni bërë shumë mirë që keni bërë denoncimi. Por du të ndalë për një sekund, zotë Jastran, zunja Drita, doli nga shtëpia, as kush nuk e pa? Qovë dhe në lagjen ku ju jetonit në atë kohë? Jo, ishte mëngjesit herët. Ishte mëngjes. Zbulua në një detaj nëse... Moment që ka i asë i kishtë sakto aty, i kam thirën e vetëm ka shiku, edhe unë së shamë dukaj këtu, si nuk më në folja asë unë majo. Asa i su përgjith, asë unë nuk në plisha. Si më thonë se më ka bluku një ri, zdi se si, ishte në moment. Si kërë parandjeve që do... Si parandje, po. Dhe ishte momenti fundi që do shikoj edhe do kthehej ma. Doja ti thosha që kur dhe vish, o Skënderi, i kam thirën ditra herë, Vetëm ka këthi kokën, ka shiku i herë në ma. Nuk theu përgjigja. Se kam pas këthej përgjigjas. Po atë mëngjes, kur u bë gati dhe do nisej për në qytetin e fjerit? Këm qenë gjumë, më gjithë fëmijët, a shuit herët, vetëm kur vjen të lëzme me qunin, thot hajde ikim, hajde me babir ikim. Kështë qenë bë gati vetë, vesh vetë, vetëm kur u shuit, si isha me dika lamajtë unë aty. Jetosha një baraka, si thonë. Kushtë të jo të mira? Qa bjetë jashtë, dhe më thonë bjetë mrenë. Ishte katë shpi katë. Edhe ju lutë qunit, jo, babi, dhe të shafë sportin edhe. Edhe a i hiku. Mos i dur për derë, jem shujtë unë. Në moment, thashtë, ta shikoj ku shkon ki. Mos i hikën në kun. A i drejt rrugës, vetëm. Ma deri në fund rrugës, a kam pa ma, se kisha fëmijët. Se kam parë ma. Para me vete nuk ka pasur shumë, sepse po shkonte për të marë para bordë. Ka pas, vetëm 20.000 lek, mi ka pas shumë, vla im ka ko. Nga Greqia, edhe në patën të prupe, 20.000 lek. Ma ato i ka pas në gjepë, ma asë si lek jo. Ajë se që ka bo më 20.000 lek. Janë lek vetëm për të paguar biletën, besoj. Vetëm biletën. Të pa mjaftushme. Pa mjaftushme. Por, lajmi që më dhe pak më parë që kur shkove në polici për të bërë denoncimin dhe më vonë mësove që ishte zbulua nga sistemi Teams, që bashkëshorti juaj kishte dalë nga Shqipëria, është një lajmë shumë i rëndësishëm, se ju e keni verifikuar zyrtarisht, tashmë. Nga që kam shku shpesh unë dhe kam kërku shumë shpesh. Unë, sa herë kam kërku e kam fotë në kompjuter, por si së funi u mërzitë në dhata, nga që
shkosha shumë shpesh me kërku. Sa që më thanë, shko në gjikat. Kam shku dhe në gjikat. Jam akoma proces gjisor dhe më kanë thanë që dum dëshmitar. Dum dëshmitar në qofë në lagje. Për qëfar? Për ta shpalur të humbur? Po, nuk po e kuptoj. Për qëfar i drejtuar gjukatës? Unë jam drejtuar gjukatës, më te e për i kam thanë që ose ka ligje, që ose ka drejtësi. Më ma gjiri, atë gjallët, vdeka, si tjetë. Ma gjiri se më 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 punë, sepse më më thonë, edhe i përkraje që kisha më kanë heqë. Ma serosh të punë në gjukatës e endë nuk ju kuptoj. Je drejtuar gjukatës për qëfar? Për të gjetur bashkëshortin, apo për ta shpalur të humbur? Jo, i kam... Apo dikush ka ngritur akuza kundër jush dhe ju ka çuar në gjukatë, dhe ju po përballeni në gjukatë, se nuk po e kuptoj. Do më thonë njerëzit ati, do më thonë, më thonë që si ka mundësi, si humbi, si. Si ka mundësi, asë si lloj gjurme, si. Pra, janë familjarët... Bëjnë abi, për shembull, dyshojnë noshta. Familjarët e Skënderit, kanë dyshimet e kjo? Noshta dhe kanë dyshime kënë. Që ju keni gisht në humbjen dhe në zhdukjen e Skënderit? Po. Por ata janë drejtuar gjukatës? Jo, unë. Kundër atyre? Unë i kam thënë që në qosa i nuk gjinët, në qosa s'ka ligje, në qosa s'ka drejtësi me gjithë, në qosa s'gjinët, që unë, ashtë mush që e kam pa vetë, e kam thënë me kërkonim Interpol. Po Interpol i më thënë mu, si të kërkonim në Interpol, aja s'ka vra, asë saj du, dasë... E qartë. Edhe, dhe më thënë që ata, vetëm këto nipat e vetë që kanë arë, një pal nipa, ato vlezet e vetë e tjerit s'ka në arë. Nuk janë t'interesuar dhe nuk janë në kërkim. Vetëm unë edhe ato nipat që kanë arë fillimisht. Po kush nga familja e Skënderit, zonja Drita, ta akuzon për humbjen e ti? Kështu që s'ka në arë me më thonë që për shemëll e ke myti ose e ke shumë. Vështë e thonë që si ka mësi që ka humbë, si se di këti se ku është. Kush janë njerëzit, kush konkretisht? Jo, nipat e vetë, kështu. Vlezet e vetë fare nuk kanë arë. Jo, kush nga familja e bashkëshortit tuaj ju ka akuzuar, për në i farmirë ju ka kërkuar llogari që si nuk dini ju për humbjen, ndërkohë që ishte me ju, kush ju ka ardhur dhe ju ka thënë? Motrat, vlezrit? Jo, nipat. Nipat. Niprit. Po. Niprit të cilët në i farmirë ju ka kërkuar dhe llogari. Dhe më thonë, ka thonë që dhe më thonë bashin habis, nga që si ka bon zhjon kuj, dhe më thonë ka shenjë njëri mirë, dhe ato thoshën, ku shenjë ti kanë thonë që për mu, si se diti, a ke qenë me te, si se di ku ka shku. Ndërkohë që ju e keni rëfyër historinë, se çfarë ndodhi pikërisht atë ditë? Unë ju kam tregu, si që po tregoj këtu, kam tregu në policie gjithkund, dhe më thonë janë gjitha dosjet hapëra, por unë gjithkatë kam thonë vetëm këte, që nga që s'kam kalamajta si pensionës. Êshtë marrë një vendim? Asi gje? Gjukata ka marrë një vendim? Edhe kam me 14 prill, kam gjigje, no? Po, që nëse do kishim një vendim, apo për ta lexuar dhe për ta kuptuar, pikërisht? Tani ato kanë kërku dëshmitarë dhe lagja se si ka qenë puna, për shemu. Si? Qëfar dëshmitarës? Si për shemu, si ka ragu, si ka shku. A është të vërtet kjo që ka hikë shumë? E vërtet, asë vërtet? Kanë kërku vlezit e vetë, një pra qatë ka njerëzit e vetë. Ato në është ta vinë. Po e rëndë në dhe, po se rëndë mos dhvinë. Me zorën si pëj. I qartë, Aslan, ju e një djeni besoj edhe për këtë proces gjysor që pëndodhë. Ju ka tërguar. Po. Konkretisht, për qëfar ishtë drejtuar gjukatës Drita? Driti o drejtu gjukatës të thoshe dhe hje që duke për shperitet e Miletit, kjo ka i familit të rralë në Kulbin Laqit, që jenë njës 2-3 herë me e vëra. Kush? Po kjo është nuk... Po pra, pra ndaj për ju them të më tërgoni të vërtetë... Po është pa qitur, nuk kupton nga ju. Do shta e ka të vështirë që në këtë transmitim ti tërgoj të gjitha. Po është pa... Po nëse nuk pranon, ti tërgosh, unë të mirë kuptoj. Unë ma të e për në gjukatë. Po thjesht, je drejtuar gjukatës, ka diçka tjetër që fshihet, pra ndaj po ju pyes. Gjukatë Aslan, në base Aslani du në e sjeroj më mirë, Drita, gjithinja nëse ti i e plejen. Atere, kush e ka kërsenuar Dritën që është drejtuar gjukatës? Asi e në botë, vare më ndalë pare plumit. Që ka ndodhur? Asi e në botë. Të thësh, argonët kompetente, ne u bom të mund s'ku me qenë, unë oficerojë, në dekë mërenë që më të shku, i jenë tre diqë, dhe se u kam dhe miqë në dekë, do që unë të tezër shefi Karim, dhe se a jeni të më thonë që
Aslan, mësë jam o këtu më vla. Aslan, të lutem. Una. Më the, Drita ka një familje. Pa. Në veritë e Shqipëris. Pa. Që e kanë kërcënuar, kanë ardhur, kanë tentuar ta vrasin. Pa, më për këndesh me e morë me zërë, prej e tu me e që mojtë molit dhe tje ka baba gënon e vetë. Pa sumbjes. Jo, jo, më kanë thonë këshu që nga që s'kisha u tjetosha. Pa, pra ishën rrugët. Hajde, këtu, unë nuk kam pranu më shku në fshatë, ju më thonë, do të gjenë e istërhim në kuna, gjënë, kam shku në bashki, kam shku gjithë kundë, dhe më thonë, unë kam shku në gjikatë vetëm për te që përshemë, nga që s'kam shpinë, nga që s'kam asmar asiloj gjenë nga shtetë. So, si ke mardhënjet me familjarët? Jo. Me familjarët e tu? Jo, nuk i kam keshë, mirë. Në vëzënit i kam, gjithë i kam asveti, so nuk jam nga ta që i bëj tila gjona. Jo, jo, nuk po ju akuzoj, mos më keq kuptoni, nuk jam askushi të ngrej akuza në këtë studio për çdo personazh që kam të ftuar. Por të pyes si i ke marrëdhëniet, a i ke të mira apo ndoshta nga ai konflikt që ndodhi? Jo, jo. Që ju nuk shkuat, ai vëllezri mund ju mbajnë mëri dhe nuk keni kontakte të mira, prandaj po ju pyes. Jo, jo, vetëm se aty nuk ka keq, ma keq se mua që kam pas jetuar me teu. Aty nuk ka keq jashtë mos e gjithëve. E kanë pas dash gjithë. Ka qenë njëri i mirë. Dhe më thonë që unë gjykatë kam shku vetëm për këtë arsye që i kam thonë që se unë ku do që shkojmë institucionet për shemën, për nejnim, nej di shka. Rezulton e martuar. Rezulton e martume, me burë. Pra, kërkon të shpallësht të humbër. Po. E kuptova. Ndërko Aslan, ju kujdesen i sot për fëmijët e mikutua i cili ka humbër për para 7 viteve dhe për bashkëshorten e ti. Dhe kjo gjë u ka sill dhe konflikte në familje. Po, po. Po, nuk më lonë më kalemajt mua, vla. Së më lonë, vla, kalemajt e mi, ma. Bolla babë, thot. Që të mbash dritë? E ke majtë kajtë vjetë, thot. Se unë mërë i pension 100.000 lekë. Kom dhe qunit së mund, është optik, që më ka vdekë familje mu, edhe unë së mund edhe i meri... Nuk e keni bashkëshorë? Ja, edhe i meri 100.000 lekë. Po. I 100.000 lekë merë kjo kemp, 300.000 lekë. Hamë ne 5 vetë. Mje po duke futë në pozitët vështirë të qunin edhe gotën që i kom mërtu, Kosovarët lek nuk të qëlloshin gjallë në botë. E kuptoj. Dhe fëmijët që ke të martuar në Kosovë të kanë thënë që duhet të largohet, ba, bol, të zunjë të shtëpia. Bolë, bolë, bolë. Ku ju mos të ambani ma? Po, po, bolë, unë bilis, të premëtën, premëtën e argoceri. Po. Të premëtën nga argoce, imi neti i notë dhe orën në tre mësë dite ka hikë më lotë 200 euro. Tho, babë, lekë mos më gërko mo. Se më thotë burri, unë nuk maj e rëpë, sa rëpë ka fut baba jo, sa shokë, sa miqë ka baba jo, ti maj. E kuptoj qartë situatën në familjen tuaj. Ndërko, Drita, nëse do dili nga shtëpia e Aslanit, në ngelesh me dy fëmijët mes katë rrugëve. E ke menduar të rikëthesh në fshatë? Në gjënë kalamajtë se disë që dë bëjë zvetë, jo. Unë, si e mësot në kemë, vetëm nga humbi ati, dhe më thonë, një vitë, lotë të e mi, e s'këm përshua si herë. Si isha me gjithë mi, fulla katë vetëm, pa shpi, pa katë anë. A i humbë, dhe më thonë që unë përfundova në spital, e u bëra përvdekje, kam në aparatura, në oksigen, sa që kam shku në atë kohë që unë, sot jam me kemë, që unë nuk mund jam me ilashe, nuk mund të shkojnë punë. Nuk je aftë asë për të punuar? Jo, jo, jo. Pas humbjes së bashkëshortit, e kuptoj edhe dhimbje në familjen tuaj, ndosha ishte shtylla e familjes, me ato pak të ardhura që silte, ju siguroni të ushimin e fëmijëve të cilët tashmë janë rritur dhe fatkesisht djali vogël nuk e një fare, baba. Jo, jo, jo. Ato njofin vetëm te. Nga që e kam pas hafër, edhe më rrëth me si vetëm njofin te. Jo. Vëtëm me shofën fota, po, po këshu. Nërkohë që regjia vazhdimisht në jep fotot e Skënder Çobos, të dashur miq këtë pazit e jemi në kërkim të Skënder Çobos. Unë kërkej për jush, në qëse ka drejtësi, në qëse jeni... Unë duhet vetë ma gjinja edhe të vdekur, e supozit si kur saj është si djali ri. Duhet a di që ku është. Dhe aji është 79 vjeqë sot, i bjeti është 79 vjeqë. Aji në është arë gjallë, në është asë arë gjallë. Së di, mardhonja, si e lejë mardhonja s'ka. Asë prej kërkujtë. Nëse ka dalë nga Shqipëria, si pas ati lajmi që morës në polici, nuk e dimë se si mund këtë vazhduar jeta e ti. Shko di,
U di si do të ishtë puna, që ose për shemull, keni ligje që ta karkoni, unë e kam thënë dhe... I qartë, por më lijo të japë të dhënat e bashkëshortit, regjia të nëndimoj edhe me fotot, Skënder Çobo, dashurmiq, 79 vjeç, vendlindja Berat, ka humbur zoi kontakti me familjen, më sakt me bashkëshorten dhe dy fëmijët e tij në 8 nëntor të vitit 2013 nga shkolza. Ka ngaluar plot 7 vite dhe familjarët nuk kanë asnjë informacion për Skënder Çobon, i cili në atë kohë i bie të ketë qenë vetëm 72 vjeç. Ndërkohë ne po e prezantojmë për herë të parë këtë histori me shpresën për të mësuar të vërtetën, por vetë bashkëshortja Drita që ndodhet me mua në studio ka zbuluar nga policia e Durrësit se bashkëshorti i saj Skënder Çobo ka dalë nga territori i Shqipërisë. Pra nga sistemi Teams është verifikuar se pikërisht nëntorin e vitit 2013 Skënder Çobo ka dalë nga Shqipëria. Unë uroj dhe shpresoj Drita që ai të jetë në jetë, mos këndodhur asgjë keqe me fatin e Skënderit, edhe pse ju më thatë që gjendja e tij shëndetësore nuk ishte fort e mirë përpara se të humbiste. Jo. Edhe shumë dilema, pikpyetje të mëdha, nëse nuk do ishte mirë me shëndet. Jo. Ai ishte i aft të largohej nga Shqipëria për të nisur një tjetër jetë. Më para po, në ato momente që ka hika, jo. Si është në gjenje? Skënderi ka vetëm dy fëmijë me ju, ka pasur në një martesë për para? Po. Ka fëmijë të tjerë? Atë që kem gjetur më për para, grunë që ka pas, të më thonë, i kalon një qunë. Një djalë. Aja është i martu, në Shia. Dhe, më gjatë historinë e ti nuk e di. E qartë. Jo, desha të pyesja, ndoshta, a ke informacion se ku jeton fëmijët e parë, më the që është në Shijak, se ndoshta mund të jetë rikthyer te familja e parë. Pra ne u bëra këtë pyetje. Jo, s'mahamenja. S'mahamenja. Besoj që edhe djali nga martesa e parë është vënë në dieni që babai është i humbur, rezulton i humbur. Po. Edhe ai është në kërkim. Po. Kush që kanë ardhur policia kështu vetëm unë vet dhe ato niprit. Të zënë interesuar. Nga mama ka asnjë interesu, një pal nipër, edhe unë. Tjetër kohë, edhe vllai im po. Njëni vla, njëni në kam Greqi. Edhe tjetëri, kësja shtu, po. Dhe atë dit, a ju nis, pikrisht tek niprit në Malakastër. Po. Dhe humbi zhëllë kontakti me ju dhe nuk dije se çfarë mund të ndodhur me fatin e Skënder Çobës. Aslan, jeni rritur me Skënderin e njini shumë mirë. Deri 62-shin. Që për vitin 1962 jeni një orë bashkë. Jo vla, po, nuk di që më thua, gotë, nuk. Nuk di pra që unë vëllohi, bide unë, edhe fëmija jim të kisho humat dhe dhe më thonë, ajtë dashuri se ishte për të punë për të pas në zemërët person. Edhe kuptoj që e keni dashur si një mirë, pasi për sot kujdeseni për fëmijët e ti. Shumë. Nëse unë, nësja së thonë, nëse dëmë lejoni që të bëj një gërkes, pa tjetër. Në nërkeset që unë kom, po, se vapi maj mos e je femën vetë, se kjo ka pas mua nim, nuk ka pas nevoje si gjoj që e lill, atje ka Volga, kishte nimët mloja. Ke kryqi kush. Që mërë të ndima, në përmjë të kryqi kush. Ja ndërprer sot të ndima. Ja ndërprer, thë bo, ka që o ligji, thonë ato, për 5 vjetë. Unë u bo në të lef të shku, në me kemi... Do bojmë të pa mundërën, sinqerisht, për zëmë të vita, për të ndimuar, sepse ka dy fëmi të mitur, të cilët nuk ka para me qëfar ti ushje. Qafësha të re kalemojtë, mësi gjeqë është në hoshë, me vjaqë keqë, nuk di që më të thoi. Unë drëvdes në jesë mërë jau në di. Unë drëvdes, kalemojtë mi këte e qisin fëshekë. Ju pa që tjetën e gjatë. A ku të përpesën, nuk që i kam thoi. E kuftoj, ju pa që tjetën e gjatë, u a theme zemër këtë gjë, për vetën tuaj në rathë parë, dhe sinqerisht më vjen shumë keqë. Edhe për Dritën, por ka gjetur mbështetjet e kju që i keni hapur derën, që në momenti që ajo ngeli në mes katë rrugëve. Mes katë rrugëve, oj, shko zetë marë, kur du shti pytje, vetëm tja për ndresën në shko pytje 9 ditë, që rritëm rrugët që u smu. Problemi është akoma më i mathe, dashur Drita, dhe këtë ta themë sinqerisht si një motor, edhe nëse gjendet bashkëshorti, mund t'jetë diku, rikthehet në familje, ai është 79 vjeç. Po bëja, po më shku 200, vallahi e maj, e laj unë. Jo, nuk duhet i aftë më për të punuar, pra jeta juaj vazhdon ende të mbetet, po në të kushte që ju jeni. Po. Po në urojmë që ta gjejmë Skënderin, pasi ata fëmi ka nevoj
për babain, për imazhin, për figurën e tij. Unë kam shef ta gjej më tepër për dy fëmijë. Edhe unë nesër me vdek, domethënë rri vdes rahat, të them. E kam gjetë dikun. S'ka problem, edhe vdek. Nuk kam problem fare, vetë e di. Ore të di. E kërkojnë? E kërkojnë kështu, po. Vetëm se njohin. Vëllai, modhi e kam marrë sot me zor. Ai modhi i thotë kësaj, më bëj që më dalë në studio, dhe më s'mja shpi. Po, zirë, vjen zor. E kuptoj. Për këtë drejt. Është një djalë i ri, është një djalë i ri, i cili... Pes vaktët, fal në gjami, pes vaktët. Shko që unë i falët. Gjënarëm, por, do të bëjë dhe një pyetje, zoti Aslan. Duke ditur që ke pasur mik Skënderin, jeni njohur bashkë në vitet 60. Çfarë dyshoni? Vallaj, unë nuk dëshoj se... A mund t'jetë larguar në mënyrë të vullnetshme jashtë Shqipërisë? Të shtjellë që s'bën vaki, neve... Që ndoshta mund t'jetë vendosur në Kosovë? Unë kom fryk. Se edhe një tun lagjë ton ka vdek edhe pat mor një femën edhe në Itali. Kaloj, e mur femën e ti në Itali dhe e vranë edhe. E vranë, nëse s'kin heri, nuk ishte... Po, a ka që në gjëndje e shumë juaj... Asë për e te, asë për e laj, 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 laj... Për të marrë një femër për ta trafikuar, a i 72 vjetë. Jo. Vëdhëm që se e kanë morë për t'lypë. Po pra, për ta shpëtëzuar... Brava, me shpëtëzuar. Skënderi mund të merte një femër ta shpëtëzuar. Laj, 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 gjallë mod. Po pra, bje poshtë e gjitha kjo pisë. Jo. Ndërkohë, dua t'ju bëj një pyetje. Kanë kaluar shumë vite, dhe nuk janë pak, janë 7 vite. Jemi drejtuar ndo njëherë, sepse ma the pak më para s'lanë që dyshojmë të keqen e mundshme dhe mund të këtë ndruar jetë. Jemi drejtuar ndo njëherë morgut për të identifikuar dhe një nga trupat që... Po, sa herë meshin vesh ne, më të shullë. Sa herë që meshin vesh ne, o gjimë tu, edhe në lejsh kom shku ndëri. Lejsh. Për të bërë verifikime. Para 3 vjetët kom shku në lejsh. Po. Në kavaj, vdik një më kavaj ka 2 vjetë nukët. Po. Shku më kavaj e të kavaj së në thonë. Kavaj ishe shpot, ka qime dosin ishe shpot e kishte Tirana. E qartë, e kuptoj. Ha, brava. Kemi shkuar për të bërë verifikime. Po, edhe më në fund dhe thoi e një oficeri, për ishte i buri mirë shumë. Të lutëm i thosh në anima. Se kemi marrë vesht e kemi pa televizor. Dullë, thoja. Që ke i lagjës këto, thë. Nuk është aji që gërkoni ju. Edhe këtu në Tiranë ka rëvlajim. Ka murgun vetë, s'ka marrë ka murgun këtu. Së di, shavejnë, ka rëvlajim. Ku edhe njerë këtu të më ka rëvlaj? Tek murgu. Te murgu, murgu i përgjithëm këtu në Tiranë për të bërë verifikime. Sa herë që kena ndigju se... Jo këtu, kena thënë që... E qartë. Mos është ky. Zëllajmë që keni dëgjuar, keni shkuar për ta verifikuar më pas. Durë të pa diskutushme, sa herë gjoshim, u gjinë kënetu, u më të mbrek detë, u më të ngollem. E qartë. Për gëmorë. Për verifikime, por ende nuk ka një gjurë, ende nuk dije se qëfar ka ndodhur me fatin e Skënder Çobës, në nërkori gjian ashtë faqë fotot, keni qënë të rinjë. Aj tani, ashtë ati në fota, pa në atë fota ka shumë, ka herë, dhe më thonë që... Imazhi ti ka ndryshuar, momenti që... Ma se ka ndryshuar dhe... Jo, momenti që a ishtë larguar nga shtëpia nuk ka qënë kështu, këtu ka qënë mëjri, sa bjeç ka qënë? Mëjri. Kur jeni martuar? Jo, këtu këm qënë këm pas fëmit. Sa bjeç që ke pasur? Kurse këtu këm qënë si e këm morë në të ko. A, këtu ka qënë dikut 29-50 vjeç bashkëshorti, Skënderi. Ka qënë momentet kur sa po jeni martuar. Po do ma përshkruash pak fiziku në Skënderit, pasi fatkesisht ju nuk keni një foto. Një foto për parë sa i të umbiste, ato muajt e fundit. Nuk patëm bërë, por dhe më thonë që një foto që kam pas gati kota e fundit, dhe më thonë që kam pas qunit vogël, e kam pas qunit polici. Dhe ju ka umbër si foto. Edhe ato se ku a kanë qunë foto, nuk e di ato, po në polici e kam qunë foto. Dhe një shojnë daluse që bje në sy të Skënderi, kur them shojnë daluse, kam fjallin për një nishan të dukshëm, në një gjë karakteristike. Jo. Të fiziku i ti? Jo, këshu. Pa nuk ka pas hasmëri dhe motër ime, nuk ka pas hasmëri, unë për të thome e te e dëshë në gjithë më rjallë. Po e pyes për fizikun, për trupin, që ta përshkoj në api të dhëna, dhe më shumë. Ka pas në trup të në kopsh, ka pas një shej. Shonë si tip një shonë, ja aqë. E qartë. I gjatë për afërsisht? Ja, i shkurtër. Ka qenë i shkurtër? Ne në fakt për herë të parë po e prezantojmë historinë e Skënder Çobës. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim lajme, ta zbulojmë të vërtetë zoti Aslan dhe Drita se çfarë ka ndodhur me Skënder Çobën në këto 7 vite. Uroj që ai të jetë shëndoshë mirë, por pista për mua kryesore është pikërisht jashtë Shqipërisë. Pasi ju e keni verifikuar tashmë edhe në polici,
Keni mësuar se nga sistemi Teams është zbuluar, është verifikuar që Skënder Çobo ka kaluar Murinin. Ka kaluar. Po. Kështu na ka thonë. Pikërisht nëntorin e vitit 2013 kur ai ka shkuar deri në Murin, thotë. Jo, jo, ka kaluar thotë shefi. Do ta bëjmë ne këtë verifikim. Po, po, po. Por gjithsesi, nëse është e vërtet që e ka kaluar. Po. Kufirin, ka dalë jashtë territorit të Shqipërisë, pista e parë ngelet pikërisht jashtë territorit për të bërë kërkime dhe jo të përqendrohemi këtu në Shqipëri. Se ndoshta diçka mund të ketë ndodhur këtu në Shqipëri. Ndoshta atë mëngjes të tha se do nisej drejt Mallakastrës dhe nuk dije se ku mund të ketë. S'dije se ku mund a ka hip në mi autobus që si ka dhon hall. Sa im... a e dinte me lexuar më ka para. Po në ato momente ndoshta edhe ka humbur që s'lexon. Nuk e dim se si ka qenë shëndeti i tij. Dhe, po shkojmë drejt fundit, dhe përpara se t'ju falenderoj që ju pata në këtë studio, Aslan, një mesazh që nuk e di kujt i drejtohesh, ndoshta teleshikuesve, ata që mund na ndihmojnë me informacione. Po. Që nëse e shikojnë, e njohin. Që fol më burr, jam pronto. Të lidhen me ne dhe po. Së bashku të verifikojmë çdo informacion. Po, po, po. Deri në vdekje. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Drita, kush është mesazhi juaj? Unë ju kërkoj që sa më parë, unë them që ta kërkoni edhe në Shqipëri, edhe jashtë. Së më se edhe Shqipëria madhe është, po edhe jashtë. Tani, së si verifikoni ju. Do shta në përmjet sistemi Teams, do bëjmë verifikimin e parë, për nëse... Për mua është shumë gjë e madhe që gjinët, ku do që tjetë gjinët, s'ka problem. E uroj me zemër që të arrim të zbulojmë. Se çfarë ka ndodhur me Skënder Çobën, falenderoj Drita që të pata këtë pasdite, falenderoj Zoti Aslan dhe shpresoj dhe urojmë të gjithë që në ditët në vijim, kur t'ju kontaktojmë, t'ju javim lajme të mira për Skënderin. Faleminderit. Ju falenderoj. Inshallah. Dhe ka ardhur momenti dashumish të ndjekim këshillat e biznesit dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Përpara një muaj dhe konkretisht në datën 22 janar, në këtë studio ka qenë një 37 vjeçare, nëna e 4 fëmijëve, e cila ka rrëfyer jetën e saj, një femër e dhunuar prej vitesh nga bashkëtuesi i saj, e cila jetonte në kushte të vështira ekonomike. Ne do ta risjellim sërish në fokus historinë e Lindita Balës, por fillimisht do të japim një material për të rikujtuar ato momente vërtet të dhimbshme në këtë studio dhe rikthehemi pasi do të lidhemi live me banesën ku jeton Lindita me fëmijët e saj, ka shkuar gazetaria jon. E dhunuar prej 9 vitesh edhe kur ishte 7 zën, me një bashkëtues që nuk ia dha kurat si në 4 fëmijëve, 37 vjeçarja nga Puka, rrëfeu në emisionin pa gjurmë dramën e jetës. Nuk gjeti kur paqe me personin që do të bashkëtonte. Këtë marrëdhënie me shkuesi nuk e kishte penguar as diferenca në moshe të dyve, ajo 28, ndërsa ai një 45 vjeçar. 37 vjeçarja mbërriti në Tiranë me familjen e saj në vitin 2004, ndërsa 7 vite më pas vendosi të krijonte familje me burrin, i cili mbante të fshehur një tjetër të vërtet. Po më tu me shkes, me shkuesies. Më rreni dha kam shtëpi, dha punoj, dha të gjitha, e të ishin gjitha kënjishtra. Një martesë të rregullt? Jo. Nuk e bëm të rregullt. Pasi Gjeta shtatë zonë e mora vesh se janë shti martu me tjetër, me kunor, me gjitha. Ka i ka jo sa në kasë, më gjamë, o për s'kisht e lekë edhe me hek kunor në qështohet. E këtë lirëtohet gjukatës për të bërë divorce? Po, po. Kjo ishte arsye që s'te kështë bërë divorce? Po. Kishte edhe fëmit? Jo, s'ka fëmi me tjetër. Me nisjen e bashkëtesës, Lindita u dënua me izolim nga bashkëshorti, i cili nisi t'i bënte presion edhe familjes së saj. Unë nuk punon, të ishëm me qera, shpis kishim, ajë tjetë i deshkalek të qera, me hangër nuk prunka, me pi, mosu më lente në punë. Fëmija e rënjet, pas taj me rritë kalamaj, nuk e folë hajë, unë dhë nuk ka pinte, ushtru ka dhunë. Nisur me gënjeshtra që prej fillimit, sa i kishte një shtëpi të vetën dhe punonte, do t'a ktheni në fer jetën e Lindita Balës, e cila 7 zën mori goditjen e parë prej ti, një dhunë e cila do të vazhdonte me vite. Dyheri është drejtuar komisariatit për denoncuar dhunën nga bashkëshorti, ku në jetë kishin ardhur të 4 fëmijët, më i madhi 9 dhe më e vogla 4 vjeqe. 10 vjetë. 10 vite? Po. 10 vite ke duruar dhunën? Po, 10 vite. Kur ju drejtove për herë të parë policisë për të bërë denoncimin, ndaj ish bashkëtuesit?
A zotë të shmirë se më imen për zotë që rranë e fundit 2020. Për rranë tjetë nuk e di, janë 2017 e 2018 me thanë drejtë nuk e di. Ata më futa në burg, pas të e mela. A ju fut në burg për dhunë? Për dhunë, po. Për e meje. Po që fa ndodhja të di që a i të dhunoj të? Më rafi shumë kesë. Ishte 4 mjesit, në 4 mjesit, 9 më rafi. Të zhjoj nga gjumi? Po. Dhe më rafi dhe pas taj mas i ku e nga shpija i pa din që janë. I po në të nënsejimin më rapan. Po fëmijët të zgjuan? Po se së zgjuan, po, qitë. Pra fëmijët kanë qënë prezent kur t'i e dhunuar? Po, qitë. Pas daljes nga qelia, bashkëshorti ikën e vjen në banesën ku Lindita jeton me qira, ndërsa i kërkon t'i marrë në ngarkim 2 nga 4 fëmijët, edhe pse nuk ja dha kur atësin. Prej 2 javësh, ai nuk është parë më, ndërsa nëna arrite vetë me fëmijët, të cilët pas datës 30 janar, rrezikojnë të mbeten në qiell të hapur, pasi u përfundon edhe kontrata e qiras. 5 anëtarët e familjes Bala jetojnë vetëm me 120.000 lekë të vjetra asistencë që marrin nga komuna e Zallherrit. Kjo ishte historia e 37 vjeçare se cila u prezantua, pra historia e nëna e 4 fëmijëve që u prezantua përpara një muaji në studion e emisionit Pa Gjurmë. Realisht pati reagime njerëz se cilët i ofruan ndihmë kësaj nëne, por këto ndihma nuk mjaftojnë pasi ajo ngelet ende në mes të 4 rrugëve me 4 fëmijët e saj të vegjël. Unë do të lidhem në këtë moment me gazetaren ton Lindita Bushgjokaj, e cila ndodhet në familjen e Linditës dhe e përshëndes. Përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Dhe në fakt kam pikërisht në banesën e Lindita Balës. Është banesa e re e saj, pra ndodhemi në Kamës. Ajo përpos kjo zonë e cila jo më larg se një muaj më parë ishte në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe rrefeu të gjithë dramën e jetës së saj për të mos mjaftuar e gjithë dhuna e ushtruar në mënyrë sistematike prej 9 vitesh. Tashmë kjo zonë po përballet me vështirësi të mëdha ekonomike dhe në pamundësi për të pasur një banesë të sigurt për veten dhe për 4 fëmijët e saj. Këtu me mua ndodhet pikërisht 37 vjeçarja Lindita Bala, të cilën kemi mundësi për ta pyetur se si e ka përballuar jetesën gjatë kësaj periudhe kohore, që kur ishte në emision. Pra, Lindita, jemi në një lidhje direkte tani, si e ke përballuar jetesën deri tani? Për zotrin, falë misionit juaj, misionit Pa Gjurmë, erdha aty dhe mua ofruan ndihmë dhe atë mundësi se mu afroa mua, ka marrë këto. Do të pysësh pak për shëndetin e fëmive, e dashur Lindita. Qofim që do bëhet, nuk e di. Lindita, si ka qënë shëndeti fëmive tuaj? Si vion të jetë? Për zotin, dishka. Djalin e ma dytin, të minë e dytë e kam me probleme ba jamë. Vajzën e tjetër e kam nanomike. E që është? I e drejtuar spitalit? Jo, s'ka mundësi. Sepse Lindita vetëm për para pak ditve, sepse kam dy Lindita, Linditën gazetaren tonë, që ka ardhur është më e reja në stafin e emisionit Pa Gjurmë, dhe Linditën 37 vjeçaren, nënën e 4 fëmijëve, e cila bën apel dhe kërkon ndihmë. Vetëm për para pak ditve, kur u lidhëm me Linditën, më tregoi se vajza kishte probleme të rënda me shëndetin, dhe duhet të fokusohemi te shëndeti i fëmijëve pasi është primari në gjithçka. Po, e vërtet, Odeta, në fakt, është kështu si që po thoni ju, ka probleme shëndetësore me fëmijët e saj, por në pamundësi ekonomike për t'i vizituar, pasi si që dim Lindita po trajtot me një asistencë ekonomike për 120.000 lekësh të vjetra, dhe e vetmja gjë që kërkon në këtë momente është një banesë e sigurt. Por nuk e dim nëse Lindita i është drejtuar ndonjëherë të vetë me njësisë administrative pra komunës Zallherrit, për të bërë procedurat për banesë sociale. Ne kemi mundësi ta pyesim Linditën tani nëse ka bërë një gjë të tillë apo jo. I e drejtuar komunës së Zallherrit për të kërkuar një banesë sociale nëse të takon një gjë të tillë ligjërisht? Jo, nuk jam drejtuar për banesë qëroj, jam drejtuar. Dhe ndalemi këtu, Lindita, ndalemi tek institucionet. Po.
Në fakt, është lidhur stafi i emisionit pa gjurm me institucionet, ku po bën të pa mundrën që Lindita, nëna e 4 fëmijëve, të fitoj 1-3. Por, nuk kemi shumë minuta në dispozicion dhe unë duat i përcjell disa lajme të mira do t'i jepni edhe ju, vetë dashur Lindit, ne do t'i përcjellim një lajm të mirë që një biznes privat, ku nuk bëhet publik emri, nuk dëshiron të bëhet publik, ka pranuar që ta marri përsi për historinë e Linditës dhe 4 fëmijëve për të paguar qiran, pikërisht deri në momentin që institucionet do bëjnë gati çdo lloj procedure që Lindita të ketë banesën e saj. Unë në këtë momente do të lidhem me një emigrante e cila jeton në Itali, që ka parë emisionin pa gjurmë dhe do japi një kontribut për Linditën. Regjia do ta bëj gati pikërisht, do të lidhem me Idën, një emigrante prej vitesh në shtetin italian, e cila ka vendosur t'i japi një kontribut për Linditën, një kontribut, një sasi parash ku këto para të përkthehen në mobilje për shtëpinë e Linditës, e cila jeton në kushte të vështira, realisht me 4 fëmijët e saj. E kam Idën në këtë lidhje telefonike dhe e përshëndes. Ida, përshëndetje nga Tirana. E në fakt, regjia po e bën gati këtë lidhje telefonike me emigranten që jeton në Itali, ku fal emisionit pa gjurmë që e kanë ndjekur në kanalin tonë në YouTube, është prekur nga historia e Linditës dhe 4 fëmijëve, e cila në këtë studio tregoi të paktën që nëse nuk do të kishte asnjë lloj ndihme, nuk do të gjente punë, fëmijët do t'i dorëzonte në institucion dhe do lindte në jetimore. 4 fëmijë të mitur, që fatkeqësisht kjo nën nuk arrin dot t'i siguroj ushqimin dhe veshmbathjet. Ndërkohë babai i fëmijëve në një farë mënyrë i ka braktisur të vegjlit. Ai baba ka dhunuar për vite të tëra nënën e tyre dhe kjo nën nuk kam gjetur asë mbështetjen tek familjarët e saj, të cilët jetojnë në veri të Shqipërisë. Dhe gjatë të më njoftoj nëse e kam Idën në një lidhje, pasi nuk kemi shumë minuta në dispozicion, duhet ta mbyllim herët këtë pasdite. E kam Idën. Ida, edhe njëherë përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në transmetim live dhe të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe do të ndihmosh nënën e 4 fëmijëve. Je prekur nga emisioni që ke parë. Po, është shumë vërtet. Shumë vërtet, nga pa do të bëj komplimentet për historinë të saj. Të falenderoj. Në rrallë dytë, unë në vend të përë ajo dhe të falenderoj unat e pasi është një kuraj e madhe, di e të flakë pahoriza për historinë e saj, për jetë e saj, edhe për vërtësit e saj që ka një. Edhe unë të falenderoj, sinqerisht nga zemra, për kontributin që ke dhënë për Linditën. Falenderoj të gjitha ata shqiptarë të cilët do ndihmojnë këtë nën, kjo nën e cila ka ngelur në mes 4 rrugëve me 4 fëmijë të vegjël. Nuk duam që fëmijët të përfundojnë në institucion, të përfundojnë në një shtëpi jetimore, por të rriten nga nëna e tyre. Është vërtet, kjo është gjëja më e rëndësishme. Ju falenderoj juve, ju përqafoj, ju falenderoj një përshëndetje të madhe edhe për Linditën, për gjithë juve stafin. Të përqafojmë dhe ne. Të falenderoj. Atëre, Linda, edhe ju keni përgatitur disa surpriza, mund të themi, për ata fëmijë të cilët nuk kanë asgjë. Që të komunikoj Linditës. Po. Po, pikërisht. Më leja t'ja komunikoj Linditës këtë lajmë të mirë që sa po dëgjova në këto momente, në këtë lidhje të drejt për drejt. Jemi shumë të lumtur që, në fakt edhe unë po e dëgjoj për herë të parë këtë surprizë të bukur Odeta, që një institucion privat, pra si që thatë dhe ju nuk dëshiron që dëshiron të mbetet anonim, ka ofruar për të paguar qiran e zonjes deri në momentin që ajo të siguroj pra një banesë të sigurt, apo jo? Është kështu. Po, po. Kështu që besoj që Lindita je lumtur për këtë lajm që morëm tani. Fal emisionit pa gjurm. Shumë më falenderoj shumë. Pra do keni mundësi që të keni një banesë të paguar nga dikush deri në momentin që ju të arrini të keni banesën tuaj. Shpresoj, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ne kemi mjaftueshme pra për të ndjekur të gjitha procedurat e nevojshme që ti ndoshta të përfitosh atë bonusin e qeras.
Me që jemi këtu, Odeta, para pak ditësh, unë kam patur mundësi që të komunikoj me përfaqësuesin e komunës së Zallherit, zotin Avni Luli, i cili ndodhet pikërisht pas derës dhe po pret që të lidhet në emision për të komunikuar lajmin e mirë që ai ka dhe për të treguar se çfarë mund të bëjë komuna e Zallherit për t'i ardhur në ndihmë kësaj zonje e cila nuk ka një banesë të sigurt. Dhe na vjen mirë që kanë reaguar edhe institucionet në zonën ku jeton Lindita. Ndërkohë që edhe gazetaria Lindita po del për të thëritur përfaqësuesin nga njësia administrative e Zallherit, zotin Avni, po. Hajde, mund të hymë brenda, pasti kemi mundësi në këtë rast të shikojmë edhe dhomën ku jeton zonja Lindita, e cila... Po, fëmijët të mundohet dhe operatori... Për këtë do kujdeset operatori jon, sigurisht, ne mund të shikojmë, është vetëm një dhomë e vogël, e cila është një hapësirë vërtet shumë e vogël që përmban brenda 5 pjesëtarët e familjes Bala, pa asnjë kusht për të qëndruar në ta. Pra, këtu flihet, këtu kanë mundësi të ushqehen dhe, në pa mundësi për ta paguar, fatkeqësisht. Besoj që mikrofonit dhe atërëtorës do t'i tapni. Faleminderit shumë. Po. Po. Faleminderit që pranuat për të bashkëpunuar me emisionin Pa Gjumë, për t'i ardhur sa do pak në ndihmë kësaj zonje. Pra, zoti Avni Luli ka sjellë disa ndihma ushqimore për fëmijët. Ndërkohë që të lutem, operatori le të heqi kamerën nga fëmijët. Okej, është kujdesur regjia dhe ka vendosur foton. Kemi mundësi ta lidhim kamerën këtu. Po, po. Okej, mund ta mbash pak sepse pak rëndësi ka. Linda, mundohu që kufjen ta mbash ti. Përshëndetje zoti Avni. Përshëndetje dhe të falenderoj. Të falenderoj zoti Avni që ke reaguar dhe do ndihmosh familjen e Linditas. Ska që, jemi në shërbim të komunitetit. E në fakt, ju këtë pas dite sollët ndihmat e para në këtë familje, dhe nuk e di nëse regjia mundi do t'a ishte atë plan, po një plan vërtet i dhimbshëm, kur fëmijët hapën ato qeset për të marrë ushqimet. Janë momente vërtet të trishta. Atëhere, për rastin Bala e njofë si rast sepse ka si banore njësi Zallherë, pra si përfaqësuesi njësi Zallherë Bashkia e Tiranë, jam munduar të ndihmoj, po themi mbi 3 apo 4 vite të paktën që unë jam punë aty, familja trajtohet vetëm me fëmijët, përfitojnë statusin e jetimit, pra që e marrin çdo muaj 30.000 lekë të vjetra për fëmijë. Po. Përveç këtyre, Lindita është trajtuar edhe me pakë ushqimore, çanta, rroba, me fondacionet e ndryshme. Me fondacionin Firdeus, fundjavë ndryshe, Karetas, Alsar, emergjenca civile Bashkia Tiranë, qendra sociale Gonxhe Bojaxhi, pra kemi pas mundësi ta ndihmojmë. Dhe unë ju falenderoj nga zemra. Në ditët në vazhdim, pra ju falenderoj. Ju falenderoj nga zemra që keni bërë të pamundur për ta ndihmuar zonjën Lindita, por ndoshta mendima nuk jetohet. Nuk jetohet gjithmonë mendima. Unë besoj që gjëja më e mirë që mund t'i bëhet asaj nëne është t'i gjendet një vend pune, ku ajo të punojë dhe t'i sigurojë vetë ardhurat për fëmijët e saj. Besoj që kjo mund të jetë zgjidhja për Linditën. Po. Po, zoti Luli, ne jemi të interesuar për të ditur nëse ekziston do një mundësi për të ndihmuar Linditën, për t'i gjetur një vend pune në mënyrë që ajo të siguroj të paktën ushqim për fëmijët e saj. Para një muaj, unë Linditës e kam vendin djeni dhe është paraqit pranë njësis për të përfituar bonusin e qiras, të cilën ajo ka bërë si dokumenta. Pra nga njësia janë nisur dokumentat dhe janë në bashki. Nuk kemi një konfirmim akoma, se është si procedur që gjitha, që do kërkon disa dokumenta shtesë, që kërkone. Ndërsa për përndësim, njësia janë nuk është se është shumë e shtrirë, po themi ka një punë nafër, një banes afer, që të punësot Lindita. Do është ta në përmjek të i trasmetimi. Kjo jeton në bashkinë në Kamzës. E qarë, po ndoshta në përmjet i trasmetimi mund të reagojnë. Ka disa fabrika, ku dhun... E qartë, zotja Avni, por ndoshta në përmjet trasmetimit e emisionit Pa Gjurmë, po thosha pak më parë, mund të reagojnë në një biznes që të ofrojnë një vend pune për Linditën. Nuk e di, duhet të këmgullim të gjithë që këta njerës të cilët kanë nevoj, nuk kanë para të ushqejnë fëmijët, gjëja më e mirë është punësimi, ti punësojmë këta
të gjithë këta persona që vinë dhe trokasin në përdyer të ndryshme, që dhe në studio televizive. Odeta, po, ndërkohë në këto sekondat fundit në fakt po, është vetofluar një biznes në fakt që do të marrë si rastin e Linditës, që mund të japi një vend pune Linditës. Besoj se po. Megjithatë, ne do të komunikojmë edhe pas emisionit, kështu që do t'i lidhim së bashku që të kenë mundësi të flasin. Të falenderoj Elda, të falenderoj Lindita. Të falenderoj ty për këtë lidhje direkte, falenderoj zotin Avni Luli, i cili më njëherë ju përgjigj telefonatës e emisionit pa gjurmë dhe erdhi në këtë lidhje direkte duke e ndihmuar Linditën dhe katër fëmijët e saj, për cilë alajmi Linditës si dhe një vend pune, tashmë pa gjurmë do bëhet pamundur për ta gjetur. Ju falenderoj. Ok, të falenderojmë dhe ne ty Odeta, por nëse ekziston mundësia që ta pyesim pak në lidhje me një banesë sociale, zotria pra, ndoshta ka një përgjigje më konkrete se si mund të procedohet që Lindita të mund të përfitoj banesën, a mund të përfitoj apo jo një bonus qëraje? Atëherë, Lindita të parashitet pra një sistem për të kërkuar disa dokumenta që është e rëndësishme që ta shkëpusë këtë lidhje. Lindita, le ta marrë informacionin. Ndërkohë të dashumiq kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, pasi linje në këto momente më duhet ta kaloj në qytetin e Vlorës, aty ku presidenti i vendit Ilir Meta është në një lidhje direkte me gazetarët. Bashkë